kolay. Sot po të në kra, ma në ishe zemrën të eme, e buta për isoj e shurë. E tash si nuk je mo, buta ma në je, e ti je shurë. Në i herë, a di që është imaginoj, të plakune me thinja, diku vetëm si që shkrejt. Ka për diku amës po vje, heroin si e kontu e pritë në hertë. Po e pate e u dërzove shpejt. Zdija duhet me më trishtu, o me më gzuve të mja jute. Pata vënd malë në gjokësën tonë, për mu zëvënsu shashlit. Jëmë gjdo petale, trëndafili e karafili. Në gjdo cept kësaj bote tu i tabo, pau. Jëmë gjdo natyrë, liqe e pyrë dhe dit. Në gjdo stin tu i doshtë si askush nëherë. Me më fshi mu, jetën tonë duhet fshi krejt. Ik, ka dush, mua ty kime në pos, tu e përsërit në për ty, me mungesë.